Ambasadori amerikan e Yuri Kim deklaron se jemi një hap pranë për ngritjes së gjykatës kushtetuese me ta shpall shortin për ngritjen e KDSR. Kryeministri Rama inspekton punimet që po bëhen në Fushkruj, Thuman dhe Shijak. Opozita e akuzon për korrupsion me fondet e rindërtimit. Gjykata e posaçme antikorrupsion kërkon ndryshimin e aktit normativ për operacionin Forca e Ligjit, po sjellin dosje të kriminalëve ordinerë. Dy persona të maskuar djegin gjatë natës makinën e shefit të paraburgimit në Vlorë, shkrumbohen edhe tre automjete të tjera në Elbasan dhe Kruj. Përshëndetje, jemi në edicionin informativ në televizionin kombëtar Vision Plus. Ambasadori amerikane Yuri Kim deklaron se jemi një hap më pranë ngritjes së gjykatës kushtetuese. Diplomatia e lartë vlerësoi bashkëpunimin mes institucioneve të kuvendit dhe të parlamentit për finalizimin e këtij objektivi që është edhe kusht për konferencën e parë ndërqeveritare. Ndërkohë kreu i shtetit Ilir Meta shpalli dhe hedhjen e shortit në datën 14 orë për ngritjen e këshillit të ri të emërimeve në drejtësi. Lobimi ambasadores amerikane në Tiranë Yuri Kim për plotësimin e gjykatës kushtetuese brenda vitit ka filluar të jap rezultat. Procesi i seleksionimit të kandidatëve për dy vende vakante në këtë gjykatë ka përfunduar dje. E afati 31 dhjetorit i vendosur nga diplomatia amerikane duke se është i arritshëm. Për këtë arsye ambasadorja Yuri Kim ka vlerësuar në një postim në Twitter bashkëpunimin mes institucioneve shqiptare. Takimi i dieshëm i Këshillit të Emërimeve në Drejtësi tregon bashkëpunimin e ket presidencës dhe parlamentit për të vepruar me urgjencë në përputhje me opinionin e Komisionit të Venecias. Kjo e çon Shqipërinë një hap më pranë një gjykate kushtetuese funksionale deri në 31 dhjetor. Këshilli i Emërimeve në Drejtësi mbaron mandatin në 31 dhjetor, e deri atëherë ai duhet të intervistojë dy kandidatët, Altin Bina e Sunila Betja, të cilët garojnë për dy vendet bosh në kushtetuese. Pas kësaj, këshilli i çon kandidatët presidentit dhe parlamentit, të cilët do të procedojnë më njëherë me zgjedhjen e tyre. E ndërsa këshilli po punon për plotësimin e gjykatës kushtetuese në 4 dhjetor, presidenti do të hedhë shortin për këshillin e ri të emërimeve në drejtësi, i cili nis punë në 1 janarin e vitit ardhshëm. Ky këshill do të ketë si sfidë kryesore shqyrtimi dhe vlerësimin e kandidatëve për gjyqtarin e 7 në gjykatën kushtetuese. Pas kthimit nga Emiratet e Bashkuara Arabe, kryeministri Rama inspektoi punimet në zonën e Fushkrujës, Thumanës e Shijakut. Ai tha se procesi i rindërtimit po ecën me ritme të kënaqshme se brenda një muaji të dhjetor, mira banesa do të jenë gati. Shijak, Fushkruj, Thuman ishin zonat që u inspektuan nga kryeministri Edi Rama. Angazhimi për banorët e prekur nga tërmeti në Fushkruj është që deri në fund të vitit të jenë dorëzuar 50 shtëpi individuale nga 128. Paralelisht me ngritjen e tyre po punohet edhe për pallatet ku pritet të strehohen 100 familje. Edhe në Thuman punimet me shtëpitë individuale kanë ecur më shpejt. Aty po ndërtohet nga një fundacion bamirës ku roli i shtetit është ndërtimi i infrastrukturës mbështetëse, si institucione arsimore, shëndetësore apo të shërbimeve. Banorët të cilët do të futen në streh të re individuale janë 100, ndërsa në ato të përbashkëta mbi 200 familje. Por opozita thot se qeveria po vjedh fondet e rindërtimit. Partia Demokratike solli shëmbullin e një shkolle në Thuman, tenderi për të cilën është zvarritur për shkaqe korruptive. Partia Demokratike ka akuzuar qeverinë për abuzim me fondet e rindërtimit të një shkolle në Thuman. Për të mbështetur këtë akuzë, sekretari për çështjet ligjore në PD Shlorim Gjata ka shkuar në Thuman. E Partia Demokratike ka përdorur efektet bardhëzi për videon e element grafik për t'i dhënë më shumë peshë denoncimit. Hajdutët e fatkeqësisë i kanë zvarritur procedurat e lidhjes së kontratës me të paktën 3 muaj. Deri sa kanë rënë dakord se si do të ndajnë prenë e tyre në oborrin e një shkolle në tentativë, ku sot duhet të mësonin nxënësit. Sipas opozitës, rasti i shkollës Ramazan Jongozi tregon korrupsionin e qeverisë Rama. Inspektoriati i territorit shëmbi me eksploziv para ditën e kësaj të premte një pallat 9-katësh në Durrës. Objekti ishte dëmtuar rënë nga tërmeti tragjik i 26 nëntorit të vitit kaluar dhe ishte shpallur i pabanueshëm. Ky është momenti kur Inspektoriati i Mbrojtjes së Territorit shemb me shpërthim të kontrolluar një pallat 9-katësh në qytetin e Durrësit. Pallati ndodhej në lagjë numër 5 të qytetit bregdetar.
Për shembjen e godinës u angazhuan dhe forcat gjeneri, ndërsa u përdorën rreth 40 kg lëndë plasise e llojit C4. Objekti kishte marrë dëmtime të shumta në strukturë nga tërmeti 26 nëntorit të një viti më parë dhe ishte shpallur i pabanueshëm. Ndërkohë, nga shpërthimi u shkaktuan dëmtime të lehta dhe në pallatet që ndodheshin rreth zonës. Fillimisht Instituti i Ndërtimit vendosi rikonstruktimin e pallatit nëntkatësh, por pas kundërshtimit të banorëve, u mor vendimi për shembjen e tij. Ka nisur në të gjithë vendin vaksinimi edukatoreve në kopshte e qerdhe. Ministja Manas Eliu tha se tashmë dozat e dhuruara janë siguruara dhe ato do të shpërndahen në çdo qendër shëndetësore. Edukatorët e kopshteve dhe të qerdheve në mbar vendin do të vaksinohen kundër gripit sezonal. Ministria e Shëndetësisë Ogerta Manas Eliu tha se këtë të premte nisi programi vaksinimit në komunitet pranë vendit të punës. Jemi këtu për ta filluar këtë vaksinim pranë vendit të punës që kemi konsideruar apo vaksinimit në komunitet si një program që do të na lejoj ne një vaksinim shumë më të shpejt. Ndërsa doza e fundit prej 230.000 vaksinash e cila mbërriti në Shqipëri vetëm 2 ditë më parë, do të shpërndahet në të gjitha qendrat shëndetësore. Kemi dashur ta organizojmë në terren, në vendin e punës, edhe për të lehtësuar pak qendrat shëndetësore dhe ambulanca, që të mos ketë grumbullime, që mos ketë konfuzion, pra edhe për shkollat, edhe për kopshtet, edhe për qerdhet, edhe për policat, edhe patjetër do bëjmë të njëjtën. 368.000 doza vaksine kundër gripit sezonal ishte fondi i parë i parashikuar për disa target grupe të popullatës të riskuara, të cilat e përfitojnë falas. Gjykata e posaçme kërkon ndryshimin e aktit normativ mbi të cilin funksionon operacioni Forca e Ligjit. Kjo kërkesë drejtuar ministres së Drejtësisë Eltida Gjonaj arsyetohet me faktin se duhet të përfshihen në objektin e punës së OFL-s veprat penale të krimit të organizuar. Gjykata posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, përmes një shkresë zyrtare drejtuar ministres së Drejtësisë Eltida Gjonaj, ka kërkuar që të ndryshohen disa nene të aktit normativ për operacionin Forca e Ligjit për sekuestrimin e pasurive. Sipas dokumentit zyrtar, togat e zeza kërkojnë të gjykojnë masa sekuestro apo konfiskimesh të personazheve që janë dënuar për vepra penale të cilat i kap krimi organizuar. Kjo pasi shumica kërkesave që kanë mbërritur në gjykat për sekuestrim pasurie janë të dënuar për vepra penale të zakonshme. Sipas gjyqtarëve, shumica kërkesave janë jashtë jurisdikcionit të gjykatës dhe prokurisë së posaçme SPAK. OFL pritet që në muajin dhjetor të përmbyllë edhe fazën e zbatimit të hetimit të pasurive të personave të dënuar. Para pak ditësh, ministri i Brendshëm Sander Lleshaj ka deklaruar se do të ketë një shtyrje të afatit të kësaj strukture. Deri tani asnjë proces gjyqësor nuk ka përfunduar me konfiskimin e pasurive për llogari të shtetit. Janë rreth 200 kërkesa që ka trajtuar SPAK, nga të cilat ka kërkuar 49 konfiskime. Makina në pronësi të shefit të paraburgimit në Vlorë u shkrumbua gjatë natës duke u gdhire premtja. Pamjet e kamerave të sigurisë tregojnë dy persona të maskuar që i vënë zjarrin mjetrit, ndërkohë edhe tre automjete të tjera janë djegur gjatë natës në Elbasan dhe Kruj. Katër makina janë djegur gjatë orëve të natës duke u gdhire premtja në tre qytete të vendit. Në Vlorë, një mjeti të tipit Nissan në pronësi të shefit të paraburgimit Veim Ali Sinani ju vu flaka, ndërsa ishte parkuar në lagjen Hajro Çakëri. Këto janë momentet kur autorët djegin makinën. Në pamjet e filmuara nga kamerat e sigurisë në zonë, shihen dy persona me maska anti-Covid e të veshur sportiv që afrohen drejt mjetit. Pasi thyen xhamin e parë të makinës, autorët hedhin një shishe me benzinë e më pas largohen me shpejtësi. Ngjarja ndodhi në mesnat, ndërsa makina u shkrumbua nga flakët. Dyshohet se zjarrvënia ka ardhur për shkak të detyrës së Feim Ali Sinanit. Edhe në Elbasan u dogjën pjesërisht gjatorve të parat të mëgjesit dy automjete, të cilat ishin parkuar pranë njëra tjetrës. Ngjarja ndodhi në lagjen 11 nëntori, ndërsa makinat, njëra e tipit Ford dhe tjetra Volvo, mësohet se janë në pronësi të Aleksandër Bragjecit dhe Daniel Dukës, të dy persona pa precedent penal. Si pas policisë, fillimisht nga flakët u përfshi mjeti i Volvo e më pas ai Ford. Nuk dihet shkaku i ngjarjes, ndërsa policia ka nisur hetimet. Ndërkohë në Kruj, në vendin e quajtur Ura e Gjolës, një automjeti të tipit Golf i u vu flaka gjatë natës, ndërsa ishte i parkuar në oborin e banesës.
Makina në pronësi të Erlind Demnushit, 20 vjeç, u doq pjesërisht, pasi familjarët dolën me shpejtësi dhe arritën të shuanin zjarrin. Iriu nuk ka precedent penal, ndërsa ka mohuar për parahetuesve të ketë konflikte me persona të tjerë. Një 22 vjeçar humbi jetën të njëjtë në Bulqis pasi dyshohet se u qellua me armë gjallë nga shoku i tij. Viktima është Elidon Basha, ai dyshohet se kishte qenë duke gjuajtur me armë zjarri në periferi të qytetit së bashku me 27 vjeçarin Klodian Kola, kur u qellua aksidentalisht nga ky i fundit në shpatull. 22 vjeçari u transportua në gjendje të rëndë drejt spitalit të Dibrës e më pas drejt atij të traumës në Tiranë, por nuk mundi të mbijetojë. Ndërkohë policia ka arrestuar 27 vjeçarin, ndërsa ka sekuestruar edhe armën e zjarrit. Policia Elbasanit prangosi një tjetër person të akuzuar për trafikimin e mbi 4 kg heroin duke e quar në 6 numrin e të arrestuarve për këtë çështje. Hetimet kanë zbuluar se droga ishte siguruar në Turqi dhe synonte tregun grek. Ka shkuar në 6 numri të arrestuarve për heroinën e sekuestruar të enjtë nga policia në Elbasan. Operacioni koduar me emrin Kështjella që u finalizua me kapjen e mbi 4 kg heroin, mësohet se ishte përgatitur që prej disa muajsh. Lënda narkotike u bllokua në aksin Elbasan Metalurgjik në një furgon që transportonte lëndë rrusore e që drejtohej nga Gëzim Balla, tashmë i arrestuar. Gjithashtu në pranga përfunduan dhe Endri Karaj, Haziz Musaj, Giulio Musaj dhe Daniel Xhelilaj. Ndërkohë këtë të premte policia arrestoi dhe personin e gjashtë, Gazmir Harremi. Burime bëjnë të ditur se po punohet për identifikimin e personave të tjerë që kanë të bëjnë me grupin e strukturuar kriminal, grupi i cili trafikon drogë dhe në shtete të tjera. Heroina vinte nga Turqia e kaloi në Bullgari dhe në Maqedoninë e Veriut për të arritur më pas në Shqipëri. Lënda narkotike kishte si qëllim trafikimin për në Greqi. Prokuroria e posaçme antikorrupsion ka vendosur të marrë si të pandehur Getjan Malindin, i cili dyshohet si porositës i 137 kg kokainë të kapur në portin e Durrësit gjatë vitit të kaluar. Ndaj biznesmenit është në fuqi masa arrest me burg, ndonse ai vetë nga Aratia ka kërkuar ndryshimin e saj. Policia greke bëri zëvendësimin e 137 kg kokainë me urizë në portin e Pireut. Më pas mbajti në vëzhgim lëvizjen e kontenerit deri në Durrës për të zbuluar arritjen e trafikut të kokainës. Nëse gjykata kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar vendos të kaloj dosjen për gjykim, atëherë ai do të gjykohet në mungesë. Aktualisht të arrestuar janë Ardian Bega dhe Altin Myslihaka. Bizneset do të zbatojnë një mënyrë të re raportimit të ardhurave në organet tetimore. Nga muaj janar do të fillojë heqja e kasave fiskale dhe zëvendësimi i tyre me programe të posaçme kompjuterike përmes të cilave do të bëhet deklarimi i xhiros. Kompania dev.al ofron jo vetëm programin, por edhe asistencën teknike për mbarvajtjen e procesit. Nga janari nis procesi i njohur si fiskalizimi, ku bizneset do të ndryshojnë tërësisht mënyrën se si do të raportojnë shitjet në administratën tatimore. Çdo subjekt duhet pajiset me një program të ri. Kompania dev.al është një prej subjekteve që ofron këtë shërbim, por çfarë kushtesh duhet të plotësojnë bizneset? Bizneset mund të kontaktojnë në websajtin tonë, në dev.al, dhe mund të informohen në lidhje me paketat tona dhe kostot e tyre. Të gjithë bizneset nuk është nevojshme të presin afatet e vendosura nga organet tatimore, ata mund të aplikojnë që sot, dhe më thënë, për këto paketa fiskale. Gjithashtu, ne marim përsi për ti suportojmë të gjitha bizneset me asistencën tonë të vazhdushme dhe suportin tonë teknik. Për sistemin e ri, nevojitën vetëm një kompjuter dhe një printer i thjesht dhe lidhje vazhdushme me internetin. Procesi përdorimit të këtij programi është i thjeshtë. Çdo faturë shitje duhet të plotësohet online. Dhe më pas vendosin kredencialet e tyre. Username dhe password. Pasi kanë mbaruar së shtuar produktet, mund të modifikojnë nëse kanë nevojë të bëjnë ndryshim ose të ruajnë faturën dhe ta kujtojnë atë. I gjithë procesi fiskalizimit është shoqëruar me debate lidhur mbi kostot e tij, por të dhëna tregojnë se ato do të jenë më të lira se blerja e kasës fiskale si dhe mirëmbajtja e saj vjetore. Ne kemi mshuar shumë nëpërmjet rrjeteve sociale dhe websajtit tonë çështje të kostove. Sistemi që ne disponojmë është një sistem i cili i përshtatet çdo lloj biznesi. Së pari, bizneset e reja nuk do të kenë më kostot e blerjes së një kase fiskale.
Po ashtu, bizneset aktuale nuk do të kenë kursesi kostot që paguajnë aktualisht për mirëmbajtjen e kasave fiskale. Flas për mirëmbajtjet vjetore që këta kanë aktualisht. Sistemi i ri punon me abonim vjetor, i cili në çdo rast nuk e kalon kostot aktuale vjetore të mirëmbajtjes së kasave. Por ndryshe nga kasat, brenda së njëjtës kosto, sistemi ofron dhe funksionalitete të tjera shtesë, si menaxhimi magazinave, inventare, raporte, shumë opsione të tjera, për të cilat sot biznesit i duhet të paguaj programe të tjera ekstra. Por në varësi edhe të llojit të aktivitetit, kompania ofron edhe këtë pajisje mobile, ku çdo shitje regjistrohet në aparatur pa patur nevojë që të kesh një kompjuter. Fatura që gjenerohet përmban një barkod i cili skanohet nga inspektorët e tatimeve dhe verifikohet nëse ajo është e fiskalizuar ose jo. Ndërsa për të gjithë ju që keni vendosur të hapni një biznes të ri, mos shpenzoni për blerje të kasës fiskale, por pajisuni me këtë program i cili është një detyrim ligjor. E premtja e fundit e nëntorit e njërë ndryshe si Black Friday është të kthyer tashmë në traditeve në Shqipëri. Globe ofron ulje të mëdha dhe të gjithë klientët mund të përfitojnë produkte me çmimet më të mira. Vetëm disa orë na ndajnë nga dita që të gjithë presin, dita e uljeve të mëdha ose e njohur ndryshe si Black Friday. Në këtë ditë, Globe është siguruar që të gjithë klientëve t'ju ofrojë produktet më të mira, me çmimet më të lira në elektronik dhe elektroshtëpiake. Në rjetin e dyqaneve Globe, vetëm nesër, në datën 27 nëntor, do të vinë uljet për Black Friday, duke përfshirë të gjitha kategoritë e produkteve, si ato elektroshtëpiake edhe elektronik. Në sektorin e elektronikës, do të veçojmë televizorin Philips, i cili është 43 polsh, 4K, dhe vetëm nesër do ta gjejmë nga 49.900 lekë vetëm për 35.900 lekë. Smartphone-et janë kthyer në domosdoshmëri, ndaj për të gjithë ata që duan të kenë një të ri, Globe ofron ulit më të mëdha të vitit për markat më të njohura. Oferta do të kemi edhe në sektorin e celularëve. Këtu mund të veçojmë Galaxy A21, i cili nga 28.990 lekë do të shkojë 21.990 lekë. Të gjitha prodhimet e markave AEG, Samsung, Liber, Philips, Whirlpool, Indesit, Braun e shumë të tjera që ofrojnë një larshmëri modelesh, do të mund t'i gjeni me çmimet më të arsyeshme. Vetëm për Black Friday, në datën 27, do të gjejmë oferta dhe në sektorin e elektroshtëpiakeve. Mund të veçojmë larse tharse Whirlpool, e cila është 9 kg, 1400 euro, dhe do të vi me 53% ulje. Oferta do të gjejmë dhe në sektorin e pajisjeve inkaso, duke veçuar setin Zanusi, i cili nga 59.900 lekë, do të jetë 35.000 lekë. Rritja e dyqaneve Globe mbetet lider në tregun e elektroshtëpiakeve dhe elektronikës. Ndaj për të bërë zgjedhje të zgjuara, mund të vizitoni Globe në Ring Center, Toptani Center, Lezh, Fier, Vlorë, Elbasan, Saranë dhe me dyqanin e ri në Durrës. Institucionet e shkencës e kulturës në Shqipëri, Kosovë dhe Maqedoninë e Veriut bëhen bashkë për të vënë në dukje vlerat kombëtare të ushtrisë shërimtare të Kosovës. Drejtuesit e këtyre institucioneve kanë nënshkruar një deklaratë të përbashkët për të shprehur mirënjohjen UÇK-s në luftën për pavarësinë e popullit të Kosovës. Kjo deklaratë e institucioneve të shkencës e kulturës që përfshin atë intelektual të fushave të ndryshme vjen në momentin kur ish drejtues të lartë të UÇK-s sot janë nën akuzë nga gjykata e Hagës. Në deklaratë theksohet se luftën shërimtare u mishërua në rezistencën kundër shtypjes dhe mizorisë një shekullore dhe shpëtimit të qenies etnike shqiptare nga shfarosja. Mëtej theksohet se zhvillimet e luftës patën monitorimin e gjithanshëm ndërkombëtar dhe se deri tani gjykata e Hagës nuk ka vërtetuar asnjë nga akuzat. Ky qëndrim nuk do të mbetet vetëm në nënshkrimin e deklaratës, por do të posohet nga një konferencë ndërrajonale dhe intelektuale nga Shqipëria, Kosova dhe Maqedonia e Veriut. Mali Zi pritet të ketë së shpejti qeverinë e re. I mandatuari për kryeministër shpalli emrat e kabinetit për të cilët shqiptari Dritan Abazovic prezantohet të jetë zëvendës kryeministër. Zdravko Krivoka Piç ka prezantuar këtë të premte emrat e kabinetit të ri qeveritar në Malin e Zi. Në një konferencë për shtyp në Podgori, si mandatuari për kryeministër, ka publikuar propozimin përfundimtar për bërjen e qeverisë. Krivoka Piç ka vendosur liderin shqiptar të koalicionit e Zeza në të Bardh, Dritan Abazovic, si zëvendës kryeministër të Malit të Zi. Doja të arrija një konsensus me subjektet politike me atë që ata kërkonin. Ky në fakt është racionalizmi i administratës. Kështu që vendosa t'i ofroj pozicionin e nëndkryetarit, Dritan Abazovicit, dhe pozitet e tjera ekspertve të caktuar. Krivoka Piç vuri në dukje se qeveria e re është kritikuar ashpër, edhe pse nuk ka filluar ende punën zyrtarisht.
Një qeveri që as nuk ka filluar akoma është kritikuar shumë. Merren më shumë me emra se sa me vizionin për të ardhmen e Malit të Zi. Unë i ftoj të gjithë të na ndihmojnë të arrijmë zgjidhjen më të mirë së bashku. Kjo është ajo që të gjithë ne duam. Më 2 dhjetor, Krevoka Pish do të prezantojë përbërjen e kabinetit dhe programin e ri edhe përpara kuvendit. Muzeu Historik Kombëtar ka hapur dyert për të pritur etrit e pavarësisë. Bëhet fjalë për ekspozitë me fotografi dhe objekte të filmtarëve, e cila do të qëndrojë hapur për 10 ditë. Për shkak të pandemisë, festat e nëntorit kanë trokitur më zbet për këtë vit, por edhe në këtë kushte Muzeu Kombëtar ekspozon objekte që i përkasin etërve të pavarësisë dhe një ekspozitë me 40 portretet e tyre. Këto punime janë realizuar nga piktori Arben Morina, që ka një lidhje tjetër me këtë ngjarje. Ai është nipi i njërit prej filmtarëve, Zini Abbas Kanina Hamzaraj, i cili ndroi jetë kur Arbeni ishte vetëm 3 vjeç. Kurse ka pas debatet shumëta ishin kaq apo aq, unë gjeta një dokument ku Ferit Vokopola, një nga filmtarët e pavarësisë, që është dhe kushëri nga anë e gjyqes, në një revist të 30 e sa, kishte shkruar gjithë emrat e filmtarëve të pavarësisë. Dhe është dhe një tjetër që ka shkruar, më duket, Lefnos, një tjetër po 40. Me fjalë janë dy dokumenta që vërtetojnë plotësisht këtë që ka mendimet ndryshme, dikush thot që është bërë një montazh. Por ai arrin të refej vetëm disa gjëra që ka dëgjuar nga nëna, apo gjysha e tij për këtë figurë. Po i hapte shtigje njerëz, ju jepte mundësi sepse thonë gjithë kanë kapacitete. Ka qenë shumë i apasionuar për muzikën klasike, shumë ka parë dhe Benjamin Ogjilin e famshëm. Drejtori i Muzeut Historik ndërkohë ka një thirrje për pastërsit e filmtarëve. Në rast të zotrimit të një objekti të këtyre figurave të shuara, ta dorëzojnë te Muzeu Historik. Të bëj thirrje sërish familjeve të cilat janë pastërsë të këtyre etërve të pavarësisë, që çfarë do ndonjë objekti që mund të posedojnë dhe që pasqyron historinë shqiptare, do ishte mirë që ajo të ishte ekspozuar në Muzeun Historik Kombëtar. Pasi këtu është pia më e madhe e gjithë shqiptarëve. Ekspozita do të qëndrojë e hapur për publikun për 10 ditë në hapësirat e Muzeut Kombëtar. Ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Faleminderit për vëmendjen, bashkë mirupafshim.